Ambasadori i Rusisë në Tiranë Leonid Abramov ka dhënë një konferencë të posaçme për mediat duke sqaruar qëndrimin e Moskës zyrtare ndaj pozicionimit të Shqipërisë për çështjen e Krimes. Abramov sqaroi se për palën ruse ka keqardhje ndaj qëndrimit të Shqipërisë që nuk respekton të drejtën e popullit të Krimes për vetvendosje. Për krye diplomatin në Rus, deklaratat e ministrisë së jashtme nuk i shërbejnë forcimit të marrëdhënieve mes dy vendeve. Megjithatë, u shpreh se pavarësisht situatës, ka mundësi që mes vendeve të zhvillohen edhe më tej raportet. Mund të shpreh vetëm keqardhje dhe Shqipëria e di shumë mirë parimin e vetvendosjes dhe sa i rëndësishëm është ky parim për një jetesë normale të popujve. Nuk janë për deklarata të tilla, por udhëheqës të Shqipërisë dhe Hashim Thaçi e kanë deklaruar se nuk ekziston asnjë ngjashmëri mes Kosovës dhe Krimes. Nuk e kemi thënë ne, por e keni thënë ju. Në lidhje me vendosjen e sanksioneve nga disa shtete perëndimore, Abramov tha se do të kenë efekt të kundërt, pasi mund të shkaktojnë goditje për ato shtete që i promovojnë. Vendosja e sanksioneve nuk besoj se do të ketë ato efekte që synohen. Edhe herë të tjera, ndaj shteteve më të vogla se Rusia, është dëshmuar se nuk kanë dhënë efekt. Rusia është një shtet i madh dhe ka dhe aleat të tjerë si Kina apo India. Madje besoj se sanksionet mund të shkaktojnë një goditje për ato shtete që i vendosin. Abramov shtoi gjithashtu se Rusia do të përpiqet në çdo formë dhe mënyrë që të mos ketë përdorim të armëve. Kjo është e parë që ambasadori rus Leonid Abramov jep një konferencë të posaçme për mediat për këtë çështje.